Shkurt të flasin edhe na ik. Qytetarët e kryeqytetit që ta shfrytëzojnë të drejtën e votës dhe bëhen pjesë ndryshimit cilën gjithë e dëshirojmë. Edhe një herë ju falenderoj shumë media, njerëz dhe gjithë atyne që kanë dhënë kontribut që këto zgjedhje në konë zgjedhjet më të mira mas luftës në Republikën e Kosovës. Urime Prishtinas, urime Kosovë e na prifte mora. Falenderoj shumë edhe një herë. Falenderoj gjithë.